Ky moment historik për Republikën kryeson listën e 39 çështjeve kosovare që Parlamenti Evropian i shqyrtoi në detaje. Komiteti për punë të jashtme mirëpret aplikimin për antarësim në BE, liberalizimin e tej pritur të vizave, por Kosovës po do t'i hap më shumë rrugë diplomatike së paku. Përmes rezolutës që miraton raportin e Komisionit Evropian për Kosovën, lëshuan thirrje për 5 vende. Nëzit, shtetet antare që nuk e ka njohur ende Kosovën si shtet sovran, ta bë një gjë të tillë. Për kraja nuk rezervohet as në dy nisma tjera me pesh. Konfirmon për krajën e Kosovës në aplikimin për antarësim në Këshillin e Evropës dhe planet e vendit për të bërë pjesë e programit të NATO-s, partneriteti për paqe. Megjithatë, rruga evropiane varet drejt për drejt nga sundimi ligjit dhe normalizimi marrëdhënieve me Serbinë. Në dialogun me këtë të fundit, eurodeputetët këshillojnë Kosovën të implementoj gjithë marrëveshjet përfshi të kudo përmendurin asociacion të komunave me shumicë serbe. Sëndryshojnë komentet mbi drejtsinë. Përsërit shqetësimin për gjyqësorin në Kosovë, i cili vazhdon të jetë ju efikas dhe i hapur ndaj ndërhyrjeve të panevojshme. Në mocion gjinden edhe lëvdata për drejtësisi në rastin e ashpërsimit të dënimeve për kryerësit e sulmit seksual apo dhunimit.